Me emrin e Zotit po fillojmë, po që edhe mshira Zotit qofshin bi profetin Muhammed, familjen e ti të dlirë, shok të ti besnik, dhe gjithë besimtarët kudo që janë. Njona pe i fjallëve që i përmen Shaboni në hitben e ti, është edhe fjalla e Ahmed ibn Hanbeli që, kimse Ahmed ibn Hanbeli pas ka livdua Muavijun, e kush ka qenë Ahmed ibn Hanbeli, e kush jetë ti që e shanë Muavijun, me këto ka dosh me thonë që fjalla e Ahmedit, është argument shëriatik, edhe kush e kundërshton Ahmedin, a është bidatxhi. Thët Ahmed ibn Hanbeli ka thonë, wa men intakasa ahaden min ashabi Rasulillah, e u dhekera mesawihi kana mubtedi'an, hatta jetë raham alejhim gjemian, u e jakunu kalbuhu lehum selima. Me për këthy shqipi bjen, pas ka thonë kisha Ahmed ibn Hanbeli, kush, u men intakasa ahadem min ashabi Rasulillah, kush i munuat me i akuzua njonin pe i shokve të pejgamberit, ose mëse mi ja u pakua virtytet e tyne. Intaqasa dhe më hon naks, i rëpje fjales naks dhe më hon, kush mundohet me ja u muhua, ose mi ja u minua virtytet njonit prej shokve të profetit Muhammed, ose i urren ata, ose i përmen gjunohet e tyne, ai është bidat gji, risimtar në fe, dhe e riso të pendohet, që në rahmet për ta, krejt, dhe mund që në rahmet për ta. Pa përjashtim, për gjitha ta, uaj e kunu kalë buhu, jo vish me që rahmet për ta, po edhe me pas zemrën, dhe mund që ka të posh. Edhe me pas zemrën të qetë kundrejt tyne. Kjo është fjalla që Shaban Tolej është mëndu për me saj fjalle me në thonë që qërët që kanë thonë djetarë të islamit për ata që e fynë, mua vijen birin e Bisufjanit. Fillimisht, duhet me ditë që fjalët e dietarëve nuk janë argument shëriatik. Nuk janë argument shëriatik. Fjalët e dietarëve kanë nevojë për me u argumentu me argumente shëriatike. Po, qifti Shaban Tolejt janë fanatik të mëdhebit tyne, e fanatizën që të më thonë? Do më thonë me mbrojt mëdhebin tënë me që ka dëndëzorit, pa fakte dhe pa argumente. Mënyrë dogmatike, e jo më argumente shëriatike. Edhepse këta selefit, ligjëratet e tyne, flasin kundra i taklidit, djetarve, kundra i pasimit verber të fjallëve djetarve pa argumente shëriatike, këta jenë pasusit edhe ekstremistat, edhe fanatikat matë mdhaj djetarve të tyne. Nuk njën të ligjëratet e tyne, tjetër jashta, ka thonë Ahmedi, ka thonë Barbahari, ka thonë Ibn Tejmija, ka thonë Abdulluabi. I kanë një 4-5 djetarët e tyne që i dardalisin i përmenin e i shpërmenin ditë e natë. Këta janë djetarët e islamit, gjdo kush që i del pej kësoj që kanë thonë këta djetarë, më thonë ajo është zindik. Jo për ka dalë se Ahmedi Mihambeli s'ka zbrit pishillit. Ahmed Ibn Hanbel lem janë zil minës sema pik, nukta. Sauda. Ahmed ibn Hanbeli nuk ka zbrit pishillit. Me gjithë ditunin që e ka pas, me gjithë respektin e madh që e ka prej dietari, me gjithë that, nuk është i pagabusha, nuk ka zbrit pishillit, fjallët e ti nuk janë Koran, fjallët e ti nuk janë Bibel, dhe më thonë të thuhet figurativisht, fjallët e filanit nuk janë Bibel, dhe më thonë nuk janë pagabushme, edhe Biblia ka gabime, helemo fjallët e Ahmed ibn Hanbelit. Momentin që ti thash e kundërshton fjalët e këtyre dietarëve të tjerë bidaxhi, domthon kriteri me cilin ata e njohin muslimanin e sinqert, prej muslimanit devijum është kush i pason dietarët e çti grupi, ai është i sinqert, ai është i drejt, ai është musliman i ndershëm. E kush i kundërshton dietarët e tyre, ai ka dalë dinit. Domthon dini për ta është fjala e dietarëve të tyre. Ka murt këto. Ahmed ibn Hanbeli thash me gjithë respektin që e kam për ta, si person dhe si dietar i madh i hadithit, fjala e tij tek e fundit mbetet mendim personal i tij. Edhe nëse është e vërtetë kjo që ka thonë. Fjala e pejgamberit është ajo që duhet më u pranu, duhet më u marrë. Fjalët e pejgamberit që
që ka thonë ai për Muavijën tuaj, i kam të reguar dhe kemi të reguar në ligjeratë të tonë atash me lidhje me Muavijën. Kjo e para. Pra, na respektojmë fjalët e dietarëve, megjithatë për neve më të dashur janë Zoti e pejgamberi i tij se sa Ahmed ibn Hanbeli. Dy, edhe nëse përmendim një gabim të një dietari, kjo nuk do të thonë që na kemi bërë gabet për ta. As nuk i kemi shoh, as nuk më ka dhu mos respekt ndaj tyre. Sepse edhe selefit, bile selefit për këta janë të njoftën, ata nuk kanë lënë dietarën në dynjë pa përgoju. Edhe kur të flasin për ata dietarë, flasin në mënyrë denigruese për ta. Nuk thojmë që kanë gabu, po kanë thonë, thojnë janë xhehmia, i thojnë bidaxhi, i thojnë gjithçka. Na edhe nëse kundërshtojmë Ahmed ibn Hanbeli, nuk po i thojmë bidaxhi, po po thojmë këtë pikë ka gabu. Pikë. Vetë selefit për kundër Imam Ebu Hanifes kanë thonë zi e terë. Zi e tërë gjose nga lëmë pa i thonë, të këfire kanë bërë. Murgjie, bidatgjie, është pëndu për i kufrit dy here. Masë në i këtu Muavijën, që tu e nuk e ka përme? Po thotë kush i shanë sahabë, për cilë sahabë e ka pas fjallin? Dështë ta e ka pas fjallin Ahmed ibn Hanbeli për sahabë të mirët, sinqertë, për sahabë të kuptimin shëriatik që ashtu që është thash pronë. E nuk e ka pas fjallimi këtu për qiftin e Muavijës. Pra, edhe njëherë, Ahmed ibn Hanbeli ka qenë prej dietarëve më të mëdhtë hadithit. 4 ose 5 janë dietarët më të mëdhtë të Ahlusunetit që janë marrë me hadithe, me gojdhonat historike i kanë ledhe dhe i kanë rujt në koleksionet e tyre të hadithit. Njëri prej këtyre 5-ve është Ahmed ibn Hanbeli, bashkë me Buhariun, bashkë me Ali ibn al-Medinin, bashkë me Ebu Bekr ibn Ebi Shejben, bashkë me Abdurazakun, bashkë me jënë djetarë të mdhaj, bashkë me Ali ibn al-Medinin, bashkë me Jahja ibn Ma'inin, bashkë me Ebu Zur al-Razin, këta jënë djetarë të mdhaj të hadithit, i respektojmë dhe i qmojmë deri maksimum, qojmë rahmet për ta lutëm, për ta zotim i falem i mshiru. Zoti shpërblet për munin e tyne që e kanë lënë dhe për kontributin e tyne të madh që kanë dhënë në shkencën e hadithit. Unë e dëshmoj që Ahmed ibn Hanbeli ka qenë dietar i madh në hadith. Sepse zotën njëna pej librave tina është musnedi i ti që është 54 vllume. Shekhu jun, Shekhe Shoaib Arnauti, me nëzonsat e ti, e ka recenzuar, lektoru, redaktu në njërë shkencore, i ka dalë pas 24 vlume, vesh një anë për libra të Ahmed ibn Hanbeli. Djetari malë, s'ka dyshim, libri i ti, musnedi i ti, përmban në bi 40.000 hadithë, gëjë dhanët profetit Muhammed, është prej libra matë në dhoja në hadith, që shkru në herë një sërinë njërzimit. Me gjithat, Ahmed ibn Hanbeli në hadith ka qenë një, ka qenë imam, po në fikë për shamull, disa djetarë nuk e kam pranu që ka qenë fati, për i tyne, Ibn Gjerirë të Taberi, librën që e ka shkruat fikut kohën e ti, Ibn Gjerir al-Taberi është një djetar tjetër i islamit shumë i madhë. Lirisht mune me thonë që ka pasë dhe mëdhep në vetim, dhe mëdhep personal, mune ka arrit me formua një shkollë juridiket madhe, Ibn Gjerir al-Taberi, është tefsiri imam Taberiut, edhe e kë, sa të dush vlume, 30 vlume e ka mune të shpia, njona pej i recenzimeve është 30 vlume. Imam Taberiut, kur e ka shkruajtur librin e fikut edhe kjo e ka pas 20 vllume, po pjesa e madhe e saj ka humb, na ka ndarë vetëm një 4-5 vllume prej këtij libri të madh që e ka shkruar Taberiu në kohën e tij. Ka nisë me shkruaj një libër në fiqh, në lëndën e fikut, edhe i ka përmend aty Imam Ebu Hanifen, Ebu Jusufi Muhammedin, Malikun, Shafiun, Ahmedin, menimin e Ahmedit nuk i përmend. Dhe kur është pyet po pse se kishki, e kanë vetë Hanbelit në kohën e tina, Hanbelit më honë pasusit e Ahmed ibn Hanbelit. Hanefit jenë pasusit imam e Buhanifës. Shafit jenë pasusit e imam Shafiut. E keni parasysh 14 hebet sunitet një ora në fiqh edhe në akide. Kura ka shkru librin e ti të fikut,
Ibn Gjeririt ja kanë dhënë për të madhe, pse nuk e kishti mendimin e Ahmedit aty mrena? Ka thonë sepse Ahmed ibn Hanbelis ka qenë fakih. Okej, në hadith, ja pranojmë hadithet, po në fiqh nuk ka qenë fakih. E Hanbelit ja kanë marrë inati Ibn Gjeririt Taberiut, edhe ja kanë kallë shtëpi. Kanë shku të shtëpia, kanë dashur edhe me rrej, ndoshta me myt krejt, po derisa kanë ardhur policia dhe kanë pështuar atë shkret. Allahu pas mëshirut Ibn Gjeririt Taberiut, Hanbelit ja kanë kallë shtëpin në kuën e tina. Pse? Zotën e Hanbelit tani herët në kanë ekstremista, sikur selefit e sodit. Selefit e sodit janë realisht janë Hanbelite e hershëm. Mirë po me disa gjona të reja që i kanë shpik, ja u kanë kalu edhe aty në pasuzve ekstremist Hanbelien të kalumen edhe meritojnë me u titullu me një emën pak më ndryshe selefi, sepse kanë qitë do bidat e shtes, ja u kanë kalu e barbarive të vjetër. Me të këthire të bdije, falë për ta emosional. Dhe më thonë Ahmed ibn Hanbeli edhe pse ka qenë hadith o log shumë i shumë, fakih nuk ka qenë. Shka dhe më thonë me konë fakih? Dhe më thonë me konë fakih, dhe më thonë me konë mjek. Hadith o log dhe më thonë me konë farmacist. Hadith o logu e njen barin. Ku të vetë që ti ta jep barin, që ti la që ti bëdën me ble, ta jep në farmacie, këni po? Po nuk është doktor, nuk është mjek, nuk din ku përdore, që është përdore, që është marohet, të sa nësi din. Nuk i din më mirë se sa mjeku. Nuk i din ky barë për cilën së muje është detalisht, nuk i din që është, e din se përfatsisht. Allah është përbifta të djetarë që kanë thonë dalimi mes fakihave, edhe hadithologëve është sikur dalimi mes doktorit edhe farmacistit. Farmacisti ta jep barin, në mund ta jep hadithin, a mund ta jep hadithin pa që këklum. Fakihu e merë hadithin edhe shtetë maqinën e ti, edhe e përponën mirë edhe e mara buken në ta. Njona prej principeve tona, në qashtet cilat po flasim, në qashtet që kanë bojnë me akide, në qashtet që kanë bojnë me filozofin islame, është që nuk ka akid, nuk ka taklit në akide, që adëmë honë nuk ka taklit, nuk ka pasim verber. Po honë, mu profesionalisht nuk më interesën shumë emri i një mëdhebi, ose emri një autori. Më interesën ma shumë argumenti ti. Kër jemi këtu të mëdhebet, të në mëti këm pasën që mëdhebet kërësori i thamë jenë 7, ose 8. Ju e këni mësu 4 në përgjamia, po realisht jenë 8. Kemi mëdhebin Hanefi, Maliki, Shafi, Hanbeli, 4-at njohëra mëdhebet sunnite, po kemi edhe mëdhebin Ibadi, kemi edhe mëdhebin Zejdi, kemi edhe mëdhebin Gjaferi, Ithna Asheri, kemi edhe mëdhebin Zahiri, është mëdheb Zahiri, kemi edhe mëdhebin Ismaili, po nuk është shumë i njoftën, ka më pak pasus. Këtë të mëdhebi janë shkolla që kanë dalë, masi që kanë rujetë profeti Muhammed, dhe masi që kanë vdekë sahabët e mdhaj, se cilë për i këtyne mëdhebe është mënua me kuptu Koranin, mas mirti, dikush e ka qëllu qëtu, dikush e ka qëllu qëtu. Mëhon, nuk ka asë një mëdheb bot që në gjinin e ti, ose të saj e ka përfshi dë vërtetën absolute. E vërteta absolute është mas pari të Zoti. Fjale e Zotit, Korani, në rastin konkret, ka mundësi më kuptu shtu, ka mundësi më kuptu shtu. Një mëdheb e ka kuptu shtu, një mëdheb tjetër e ka mërë vesh ndryshe. Mëhon, pasi që mëdhebet janë mund njerëzor, trashëgimi që njerëzit i kanë shpik edhe i kanë formu me kohë edhe gjatë historisë, në to ka vërteta, po ka edhe gabime. E vërteta, për neve muslimant është aja që a thatë Zotin Kur'an edhe profetin hadithet sakta që pajtojnë me Kur'anin. Kjo është baza. Kemi të tema. Fjala e Ahmed ibn Hanbelit. Men in të kasa ahademin ashabi Rasulillah. Kush flet kesh për njanin për i sahabëve, aja është bidatxhi. Mirë, thamë, Ahmedi këtu ka sënua, përdojmë me menu mirë tash për Ahmed ibn Hanbelit. Nuk përdojmë me qitë pëzit kusht. Me i thonë ki gabua, edhe kjo fjala jo tash bidat. Jo, përdojmë me thonë që Ahmed ibn Hanbeli ka sënu këtu sahabë të mirë. Jo të lakat. Sepse nuk besaj që e ka kënështu musnedin e tina. Mane men. E nuk besaj që Ahmed ibn Hanbeli, libren e ti që e ka shkru vetë, aje e kësh kënështu. Për ndryshe ishkon kontradiktor. Pse për thëmë
ish kanë kontradiktor sepse kishë rënë ndesh me musnedin e tina, me librin e hadithit që ai vetë e ka shkru. Sepse në librin e ti të hadithit që vet Ahmed ibn Hanbeli ka shkru, në to, në qëtë librin e tina, musnedin e Ahmed ibn Hanbelit, dhe gjeni me vëmendje, ka shumë haditha dhe gojdhona të cilat, me të cilat akuzohet Muaviju. Edhe njëherë, sikur kjo fjale Ahmed ibn Hanbelit, ta kishë përfshi Muavijen, ose Busr ibn Ertah, ose Walid ibn Ukbe, ose Hakem ibn Ebil Asin, ose sahab të tjerë fasika, atëherë Ahmed ibn Hanbeli kishë rënë kontradikt me musnedin e tina, sepse në musnedin e Ahmed ibn Hanbelit, ki për shambull hadithin, që la anëllahu l'hakeme wa ma walet, Allahu e ka mëlku hakemin dhe ata që linë prej hakemit. Ahmed ibn Hanbeli këtë hadith e ka transmituar në musnedin e ti. Musnedin i Muhammedit ka një hadith që profeti Muhammed ka thonë, Allah e mëlkuft Hakem ibn Ebil Asim. Hakem ibn Ebil Asim ka qenë sahabi, sigur Muaviju, a mu ka qenë sahabi i poshtër i keqë, fasik, ka hynë islam me qeherët keqe, edhe thua që kur ka jetë pejgamberi alesram e ka shtramua mas, ka jetë pejgamberi së mqysh ka jetë e ka shtramu, i ka netë mas ti edhe ka shtramu, e ka shtramu edhe më thonë, e ka emitu ecin e ti, është mënu me përqesh, jo veç kaq, po fjalë që i ka thonë pejgamberi alesram, mesin e sahave, shokve tina, i ka marrë dhe ja u ka qua më shrekve, ka qenë spihon, ose shpihon, shpithuin sëtë, ka qenë shpion i muslimanëve. I ka shpionat profetin Muhammed dhe besimtarët e apostojt e ti, i ka qu i ka bajt fjalë të mushrikat e asaj kohë, të pagant, edhe ka shtifit në mesin e besimtarëve. Dhe kur profetin Muhammed e ka morë vesh shka ka bën, e ka përzanë dhe ka qu në Taif. Edhe ky sahabi e ka pas emnin Tarida Rasulillah. Tarida Rasulillah. I përzanën i pejgamberit alayhi salam. Që kjo sahabia i keq. Këtë hadith vetë Ahmedi e ka përmend musnedin e ti. Mirë, unë po thëmë ka thënë pejgamberi alayhi salam që hakemi është i malkum. Den Shaban Tole e thëtë jo ti i malkum. Ka dalë ti, aje kësajde. Një unë për i transmitimet tjera që i përmendet e atribuat Ahmedi ibn Hanbelit, thëtë kush shanë Muaviju nëse përmen dëbomat e ti, a i meriton regjëm. Regjëm dhe honë me mytë me gurë. Me mytë me gurë. Atër, nëse shanë si Muaviju të meritaka me mytë me gurë, atër qëfar dënimi duhet mi u dhonë aty në bedriinve që kanë murë pjesë në luftën e bedrit, sahabët në dhaj, që e kanë shanë dhe kanë folë kesh zjetër për Muaviju. E dy, si pas soj gojdhane, nëse kjo gojdhani që i atribuat Ahmedit është e sakt, atër vetë Muaviju pas ka mëritu mu mytë me gurë, sepse Muaviju që shë kem përmend ligjëratat tona të kalume, aj u konë i pari që i ka qpik me i shah sahab të mdhajt pe i kamerit, e samë dhe ka shah imam Aliun mimber. Dëmëhon nëse, sharë si Muaviju, po mëritaka dënimin me gurë, me mytë me gurë, që shë që shpojëthu një ju që i ka thonë Ahmed Mihambeli, si pas fjallë të Ahmed Mihambelit, Muaviju më rejtonë mu mytë me gurë, sepse e ka shaj Alijun, e ka ra Amar ibn Jasirin, a i më rejtonë ma shumë mu mytë me gurë, se sa na. Qyre, shumë norma edhe gjykime shëriatike, librat e jurisprudences, librat e historisë islame, jënë menime personale të këtyn e djetarve, jënë interpretime vetanake, me cilat, ata i kanë folë, po këto interpretime jënë personale të tyne, nuk jënë ligje shëriatike, asë norma në kuranore, jënë thjesht interpretime, edhe si kur këto interpretime ka pas, dhe ka me pas dhe në kjamet, ka pas djetarë, thash, matë mdaj se Ahmed ibn Hanbeli, sahabe, tabejnë, tebi tabejnë, që i kanë folë keqë e zi e tërë për Muavijën, me qindra, mija, deklarata, djetarët në dhaj, si kur Ahmedi, ma më dhaj se Ahmedi ki që i kanë full keq kënë i Muavijut, edhe në librin që jem të shkru për Muavijut, kajti këmë përmen me fusnota, kur delë botuhet, merë një këtë liber dhe këndër shtani nëse muni.
Njona prej deklarata që i kom përmend une, është deklarata e Abdurrezakut. Kush u konë Abdurrezaku? Abdurrezaku u konë shehu i Ahmed ibn Hanbelit. Abdurrezaku, shehu i Ahmedit, kur të regon të hadithe, që prej kun disa dvërteta rrëth qashtis Muavijut, ka kalzu hadithe me zhlisin e vetë, në klasën e tina, në shkollën e ti, një men ka qenë për jemeni këtë djetari madhë, kur ka dhejke disa hadithe profetike që prekun në derin e Muavijut, Ahmed ibn Hanbeli edhe Jahja ibn Meini ishtishin kisha në vesh. Thuët, për menet. Mirë, po me që thatë, askush pej tyne. Aty në mezhles nuk ka kuzu me i fol Abdurrezakut. Në më thonë se ju thuni, që që ka thonë Ahmed ibn Hanbeli për Muavijut, na i thuni atyre, ka dalë. Na e kena gjetë një shekht ti ma Mahmedit, që ka qenë maj madhë se sa Ahmedi, edhe aje ka musnetin e ti gati 25 lume. Shekhu i Ahmedit ka folë dzi e tërë për Muavijën. Edhe kur falë kënë me zhlis, Ahmedi shti ke durë të vesh edhe, u olë ke krytë. Zësë s'ki shef mi një ato. Qërë Ahmed Mihabeli ka pas një farë, i thojnë nëzë a umëvije. I ka pas një, e me viti i kanë lonë të meta Ahmed Mihabeli. Dhe vërtet, nëse këto transmitime në vërteta, këtë regon që edhe Ahmed Mihabeli ka pas zhurmë të me vive. Kjo është nga bimi ti, Allah e falët. Shaban Tolej, thot ti e bidat gji, se ki folë keqë për Muavijën. Mjerë, bidat gji edhe Abdurrezaku, se ka folë keqë këna i Muavijët. Po Ahmedi, imami i mëdhebit tu, i ka pranu me shku edhe me një gulli gjerata prej Abdurrezakut. Mjerë, pësë pranën ju me nejt me drilëngashtë, nësë me pini kafe me ta. Po ju, nëse drilëngashtë ju të ecë rrugës, njën në trakë, ju të nërën një trakë, nëse nërën një rrugën krejtë. Prej fjallë ti ku naj Muavijut, është aja që transmiton Mahlet Sheiri, i cili thëtë kam qenë të Abdurrezaku. Në njën i prej të pranëmjëgjme e përmeni Muavijen. Ja ka përmen njën i për në zonë, e ka përmen Muavijen. Atëherë aji tha, Abdurrezaku i ka thonë atina, o ti filon, mos në i flesh me zliset tona, në e tona me përmenjen e birit të Busufjonit. Abdurrezaku. O Shaban. Që ka thonë për Muavijen të uj. Njoni ja ka përmen vëq emnin Muavijs, në me zlis. Abdurrezaku për të ti filan, të mos në i flesh në e tona me përmenjen e birit të Busufjonit. Për ndryshë dhe piktuit. E keni këto mizanul i etidel, nëse interesant në aty në që janë hoxëllar, e kanë këtë transmitin mizanul i etidel edhe leta si djojnë. E Budavudi për Abdurrezakun thët ka qonë për aty në që ka full keq këna i Muavijut. E Budavudi ka pranu, e kanë joftë Abdurrezakun. Thët ka qenë për aty në që kanë full keq këna i Muavijut. E ki këtë transmitin të hdhibut të hdhib. Përmen, Ibnu Hajar al-Asqalani e thët, Ibnul Gjeuziu transmiton nga zinxhiri i Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbelit. Thot e pyeta babain tim, djali i tij Abdullahu, thot e pyeta babën tim. Kush e transmiton këtë transmetim? Ibnul Gjeuziu, librat e tij. Këtë transmetim e ka përmend edhe Ibn Hajar al-Asqalani Fathul Bari, dëgjoni me vëmendje. Thot djali i Ahmedit, thot e pyeta babën tim, çfarë thua për Aliun edhe Muavijen? Ai e uli kokën dhe tha, dije se Aliu ishte një burë që kishte shumë armiq. Armiqët e ti kërkonin të gjenin diçka të keqe, një të metë të ajë, por s'mund të gjenin asë një. Qa bon, ashtu që ata unë gjitën në burën që e luftoj ata, ju gjitën Muavijut, dhe e lartësuan atë burë me qëllim që ta dëmtonin Aliun. Menën e fjalin e ti, dije o djali jam se Aliu ishte një burë shumë i madhë që kishte shumë armiq. Armiqët e ti kërkonin të gjeni një të metë të aj, po s'mon shumë me gjithë. Qka bon, shkun të Muaviju edhe janë nisë me livdua për të kolosekut. Dheri sa e bon e vlio. Allah i apos dhe në hakun. Që i mërit anë ati. E vlio së juj. Pse janë mundu me lartësu Ahmed, thët u munduan të lartësonin atë me qëllim që ta dëmtonin Aliun. Me këti më Mahmedi, deshti mi ju thonë që ato hadithe edhe ato transmitime që transmitohen ose ato gajdhona që i atribohen Muavijut, janë të shpik në krejt merita që nuk kanë origjin, nuk kanë bazë.
Këto këtë vërtet e kam pohu edhe Ibn Rahawehi ose Ibn Rahuja, edhe Imam Nesaiu, edhe shumë djetarë tjerë. Kanë thonë s'ka hadith sakt që pejgamberi ka lëvdu Muavin, kërkon hiç, nuk ka. Ka hadithe sakta që pejgamberi ka lëvdu Aliun, ka hadithe sakta që pejgamberi sa më ka lëvdu shumë sahabe, po nuk ka asnjë hadith sakt që pejgamberi sa më ka lëvdu çiftin e Muavis, nuk ka. Unë sfidoj këdo që mundet me më pruni hadith që pejgamberi sa më ka lëvdu Muavin, përkundrazi ka hadithe sakta që pejgamberi sa më ka jap shaj që Muaviu është njëri poshtër. Qa përdojmë nga pishabonit, me thonë që tjallë që ka thonë Ahmedi dhe me heshtë. Kaqë. Dije se Aliu, o djali im, ishte një burri mirë që kishe shumë armish. Armish të ti, armish të Aliut. Armish të Aliut, a du me konë armish tonë, po, du me konë armish tonë. Ju në konë armish të Ahmedit, si mas të i tërsmetimi. Edhe Ahmedi këto është shumë i këfjeld. Këtu në këtë fjallë, Ahmedi delë që është shumë i këfjeld. Njona për i fjallëve të Ahmed ibn Hanbelit është Minë sunë në dhikru me hasin ashabin nëbi s.a.s. Kulluhum e gjmain U në kuf me agjera bejnëhum Ila akhiri e rriwaje Dhe të prej sunetit pas ka thonë kinë se Ahmed ibn Hanbeli Edhe këtë transmitim nuk i dijet fillimi për i funit Dhe të prej sunetit është njemi nëjë me i përmen Për të mirë sahab të pejgamberit Asamel me hesht për të këshia që ka ndodhë me s'tyne Dhe Ata që e gjani duke fol kesh për njonin pej tyne, akuzojeni islamin e tyne. Ky transmitim një armasparja shumë i rrezikshëm, sepse nën kupton, për supozon, që kush let kesh për një sahabit pej kamerit a.s. I ka dash 99 tjerë, i ka fol për njonin kesh, a i ka dal për islamit. Mon, ona jashme, si përfatsore, që ti transmitimi i bjen që kush let kesh për mua vin, është qafirë. Njërë mas pari, ky transmitim, ose kjo pikpamje, një pikpamje e tilë, bjën desh me pikpamje në Alib një Bitalib, i cili nuk ish pali qafira as havarisht, cili të vranë sahabe, e dërën gjako në muslimanve pahak, Ali ibn Abi Talib, kur u pytë për ta, a janë musliman, tha po, tha na, edhe pse për luftojmë kënër e tyna, ta musliman janë ta. Nuk janë mushrika, nuk i boni të këfira ta, janë loznit tonë, bëgau alejna, jenë rebelu ndaj nesh. Dhe mënë Ali ibn Abi Talib nuk i boni të këthir sharësit e sahabve. Ta shame pësua Ali ibn Abi Talib a Ahmed ibn Hanbeli në juj. Cëllë është imam maj madhë. A Ali ibn Abi Talib a Ahmed ibn Hanbeli. Pastaj, kjo fjale Ahmed ibn Hanbeli, të dhe njëherë, po këthejem pikën tonë që e përmenëm gjatë kësaj ligjerate, nëse ndjekum fjalë të Ahmedit që do, për cipë sa zi, symbyllur, i bjen që du të në shpalë qafirë dhe Muaviun, sepse Muaviu ka full keqë për sahabet, i ka mytë sahabet, i ka shasë sahabet, i ka malku sahabet matë mirë, matë sinqet, profetit Muhammed. Mënë si pas ti transmitim i bje që kjo është autogol, Ahmedia ka jepë gol vetit, sepse si kërë kjo fjale Ahmedit të shkone sakt, Nëse është e sakë, më po flasë, nëse është e sakë, atëherë du të me shpallë qafir Muavijen. Ose keme shpallë qafir Muavijen, ose keme vazhdu me ranë kontradikta njënë me tjetërin. Ose keme vëpru qështu, ose keme ranë kontradikt. A petë bre përdu me thonë që Ahmedin isha Allah nuk e ka thonë këtë tjale nuk është e vërtet për ti. Përdu mirë me menu për ta. Edhe prapë përthojmë, këtu në këtë rivajet nuk e ka pramen Muavijun prapë me fjalë. Edhe pëse s'ka mëndësi që Ahmedi këtu, po të shërën veç ata që kanë qenë sahabet të mirë. E ka fjalën për suhbetin e mirë. Sahabet kuptimin shëriatik fjalës. Apo stujtë. Shokt e ngusht pejgamberit të samë. Jo, nuk përflet të Ahmeti për këtë ata që e kanë pa pejgamberit në Alehi Salatu o Salam. Edhe ose kanë thonë njëherë spaku me gojë, la ilaha illallah, thjesht ose gjithat gjenerat që ka jetu në kohën e ti dhe që në joftë prej muslimatve, Ahmet ibn Hanbeli nuk besej që e ka pas këtë qëllim. Sepse shumë për djetarve klasik, kur kanë full për që du të mi da sahabet, në mëhon e kanë përgjithsu fjallin e tyne, kuptimi tyne realisht është i veçan për sahabte mirë, për sahabte sinqirë, për sahabte mdhaj.
Për sahabë, për muhaxhir, për ansar dhe për ata që kanë bërë punë mira, jo për çdo kënd që ka jetuar në kohën e sahabëve. Për ndryshe, thashë ishin kënd kontradiktuar me vetveten. Për ndryshe i bie që shumë muhaxhir dhe ansar të jenë bidaxhi, sepse siç kemi përmend, ata kanë shoh dhe kanë akuzuar Muaviun. Edhe zulumet e patrisit e Muaviut i kanë kundërshtu me të madhe. Jo veç i kanë kundërshtu, pa dhe kona i Muaviut kanë fuel edhe shpatat edhe heshtat e tyne në kohën e tine. Qifti Muavijës, qifti Velid ibn Ukbes, qifti Musrif ibn Ukbe, unë nuk di që ka musliman që e ledzën i sërin e tyne, me dhe me endi edhe masan e thot unë i du valla, hala i du. Ska shansë me i me lezu për i sërin e këtyne njerëzve, me thonë, vis pëse i në konë sa habia ta i në burat mirë, ska shansë, se kjo kundështën tani kejt Kurani, kundështën kejt transmitimet që flasin për drejtsin, për mirësin, që flasin kundër zullumit. Sepse as Ahmedi, as dikush tjetër Ahmedit, nuk mund të shpalë bidaxhi profetin Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa që a qohë bita dhe familjen e ti. Sepse vetë profeti e ka mëllku për shambull Hakem ibn Abil Asin, që përmenet me senet sahi, vetë musnedin Ahmed ibn Hanbeli, që është transmitu, që është përmenet pak me parë. Edhe senet jashtë i sakt, transmituat prej ibn Zubejrit. Vetë pejgamberi alayhis salam ka thonë, katilu Ammar, o salibu hu fin nar, vrasi si Ammar, i tash në zjarë, a ishte i sahabi, e bulgat i elgjuheni, edhe Sheikh Albani mërë ju i ka thonë që e bulgat i elgjuheni është në gjehenem, dhe regula që krejt sahabt jenë gjenet, kjo është një përgjësim i kotë. Ka pas për tyne që i kanë bu punë këshia dhe kanë prisë të hëbetin e tyne të mirë, e kanë hub vlerën e shoqërimi tyne me profetit Muhammed, sepse mas dekes profetit Muhammed kanë bu gjënoha dhe zulume, edhe gjënoha zulume me cilat kanë mëritu me konë për i banurë të gjehenemit. Unë nuk piqej, po piqen pejgamberi, po thot, katilu Ammar, o salibu hu fin nar, vrasi Ammarit, është në gjehenem. Së përthamon e ka thonë pejgamberi, a.s. Që keni mi bojnë këti hadithi, vrasi i ti ka qenë Muavija, e Bugadi el Gjuhani. Muavija ka urnu, e Bugadi el Gjuhani e ka qu urnin ven, dhe e ka hek kryt, me shpatë dhe e ka morë heshtën edhe, shtizën edhe shigjetën edhe, është realizu në biti malkimi Zotit. Në bita malkimi Zotit. E Bugadi el Gjuhani sahabi, me që thëtë sahabi fasek, sikur Muavija juj. Qa ka me thonë Ahmed ibn Hanbeli për qiftin e Velid ibn Uqbes, që ka zbrit ajet kuranor për ta? Bile, Ahmed ibn Hanbeli, ka fol kesh për Velidin, sahabi ka qenë. Ka fol kesh për ta. Qysh transmiton Bejhaqiu, për i Ahmed ibn Hanbelit, që Ahmed ibn Hanbeli e ka prek nerin e Velid ibn Uqbes. Ka fol kesh për ta. Imami juj, pas ka fol kesh për një sahabi. Transmiton Bejhaqiu. Ska pas nevojë sanet heq, Bejhaqiu ka jetu me njëherë mas Ahmedit ka ardhë Bejhaqiu. Mes tina dhe Ahmedit, është një kushu me shkurt. Për Velid ibn Uqbes ka fol keq edhe Ahmed ibn Hanbeli. Pra, përfundimisht, këto transmetime që ne sillni prej Ahmedit, apo do të përuleni dhe do ta mirë kuptoni fjalën e Ahmedit në atë që është më afër për afër shariatit. Apo do ta veni Ahmedin gabimin kontradikt? E nëse e veni Ahmedin kontradikta në gabim në këto transmitime që ju i silni vetë pejti, atëhere në haqet barra neve që të përgjigjemi edhe me tutje. Ka edhe një fjalë që i atribuat Ahmed ibn Hanbelit, se kinësa ai ka akuzua ta që flasin keq kënaj Amr ibn Asit, fasik edhe kësikur Muavija, edhe Muavijut. Hoshtë një transmitim përmenet në librat e këtyne Hanbelive, që kënë se Ahmedi pas ka thonë që ata që flasin kesh kuna i Amr ibn Asit dhe Muavijut janë njerës këqi. Prapë e përdu me thonë isha Allah Ahmedi se ka thonë këtë fjallë, se për ndryshe është ka kabua të e përën.
Po Hambelit, unë thash, kanë mush librat e tyne ma rana, kënëra i Ahmed ibn Hambelit. Sa që Ibn Shahini, njëni pëj hadithëllëve të mdhaj, selefi gjeneratave të hershme, Ibn Shahini e ka një fjalë të mirë e mund ka bo shumë për shpipje thëtë, thëtë jenë kanë dy burat në një sëri, që jenë sëpërvu me pasu së keqë, unë kanë rajtë kanë shpipë për ta. Kush jenë ata o Ibn Shahin? Tha Gjafer Sadiq edhe Ahmed ibn Hanbeli. Disa grupacione shiite kanë rrejtë dhe kanë shpif për Gjafer Sadiq drivajete, kanë shtu në librat e tyne, ka thonë imam Gjaferi ku të këshyrështi, se ne di është bloz. Tha diburat mirë një sëri islame, jënë sëpërvu me pasus të këqi, që kanë shpif edhe kanë rrejtë për ta, shumë. Imam Gjafer Sadiq edhe Ahmed ibn Hanbel. Këtë realitet e pranon edhe Ibnul Gjeuziu edhe Imam Bejhakiu. Dykta imam të mdhaj syni e pranon që për Ahmedin kanë rajt zi e tërë Hanbelit, kanë shpike edhe libra kanë shkru. Kanë shkru libra vetë, mas anja kanë atribu këto libra Ahmed ibn Hanbelit. E lejmo transmitime, libra kanë shkru edhe në fund ka thonë ka shkru Ahmed ibn Hanbelit. A Ahmed ibn Hanbelit ka transmitime të sakta prej ti, që ka mendua që me shkru një libra o bidat. Edhe ata që i kanë shkru libra i ka qytë bidat gji, sepse është e njohër fjallë ati që i thëtë na mjaftën libri Zotit dhe sunetit dhe i kamerit. Gjdo libra tjetër, jashtë aktyun e libra, është bidat. Mon Ahmed ibn Hanbeli, leqik nuk ka shkru libra, jashtë asaj, jashtë a transmitimeve të hadithëve, po e ka konsiderua që me shkru libra, është bidat edhe risim fej, që ki gjuna. Mon ata që pretendojnë që e pasojnë me dhebin e Ahmed ibn Hanbelit, ata vetë si mas imamit ty njën bidagji se kanë shkru libra. Fjallët e Ahmedit i kanë qitë liber. E Ahmed ibn Hanbeli është e njohër një sëri që thëtë, la të kalliduni, wa la të kallidu Malikën, wa la Shafi'ije, wa la Thaurije, wa khudhu min hajthu, a khadhu. është e njohër fjallë e Ahmed ibn Hanbeli thëtë, mos në pasani mu thëtë, e asë Malikën, e asë Shafin, e asë Thaurijun, së fjallë Thauri. Po merë një prej asaj që ata kanë marë, dhe merë një Koranin, Sunetin, dhe një fjallë dhe njerëzve. Si mas këtyne transmitimet Ahmedit, ju Hanbeliti një bidat gji. Sepse i merë një fjallë të Ahmedit, i konsideren një argument shëriatik. E kuptut? Edhe nëse është sahi, si mas dhonove historike, është të kutë. Se të bjën desh me Koranin, si stan, me sunetin e pejgamberit, me realitetin dhe kundështën edhe sahabët e mdhaj, si kur Aliun, kundështën Aliun, sepse Aliun në kënut ka bo doa kënër e Muawijut edhe ka malku. Transmetan Ibni Ebi Shejbe, me senet sahih, se imam Aliu, në doa në kënutit, në vitër, ka bo doa, Allahume Aleike bi Muawije wa Shiatihi. Në transmitim Allahume Al-An Muawije wa Shiatihi. O zëtë, kunoj Muawijut edhe për krahësit tina. Një transmitim tjetër, o zëtë, malkoje Muawijut edhe pasuset ti. Transmetan Ibni Ebi Shejbe, me senet mursel sahih. Ju nëse mundoni me këndështu këtë transmitim, du të mi këndështu krejt transmitimet më rasil, fitarikh i l'islam, edhe nuk ju metet tani asë një liber sahih, një sërin islame, nëse konsideroni e kontestoni saktësinë e këti hadithi. Imam Aliu, Muawijun e ka malku. Tashti, ose keni me thonë, vepra imam Aliut këtu në këtë rast e ka kundërshtu Kuranin në sunetin, e me këtë fjallë ju, bini ndesh me hadithet profetike, se Muhamedi a.s. ka thonë, el haku ma Ali, wa Aliun ma el haq, la jeftërikani hatta jarid el haud. Ose një transmitim tjetër, el Kuranu ma Ali, wa Aliun ma el Kuran, la jeftërikani hatta jarid el haud. Haku është me Aliun dhe Aliu është me Hakun. Ose, Haku është me Kur'anin, Aliu është me Kur'anin dhe Kur'ani është me Aliun, nuk ndahan derin kiamet. Imam Pejgamberi a.s. po thot që Haku, në sprova që kanë marrë, masa ne, Haku ka me kanë krah Aliut. Jo vëqë këj hadith, po ka hadith e tjera, të shumëta, profetike që e kalzojnë që Haku ka qenë anën e Aliut dhe ka i gjmoa dhe prej ehlusuneti që Haku, luftat që ka ndohë një sërinë islame, ka qenë gjithmonë nanën e Aliut. Muawiju ka qenë batil. Bra,
Nëse fjala Ahmedi qenë ka sahi, atëherë Imam Aliu pas ka qenë bidatxhi i devijum, edhe Amar ibn Jasiri që ka folë keq për Muavijun, edhe Ubade ibn Samit të cilët e kanë akuzua Muavijun, ata pas kanë qenë rafidi edhe pas kanë pas njëtën e keq. Khabijet të su. Kush i akuzon Aliun edhe Amar ibn Jasirin edhe Ubade ibn Samit me këtë akuz, ma përsorë është që këtë akuz me këtë akuz të akuzojnë vetë ata. Ma përsorë kush i akuzon të sahabe me këtë akuz, ma përsorë është që me këtë akuz të akuzojnë vetë ata. Po, ekstremistat në sjellin retorika tila fanatike cilat në qojnë në akuzimin në sahabet në vajpra apo sëjtë të dashën pejgamberit a selam që kanë marë pjesë luftën e Bedrit, vetëm e vetëm që t'imbrojnë të lakat zulumqarë fasika. It e të rëbohet Imam Muhammedi të dhe një fjallë, kinë se Ahmed ibn Hanbeli ka thonë që Muaviju është maj mirë se Omer ibn Abdul Azizi. Në në ka preferu Muaviju në bi Omer ibn Abdul Azizin. Pse? Sepse Muaviju ka jetu në kohën e pejgamberit, ka arrit me pa pejgamberin e Abdul Aziz, Omer ibn Abdul Aziz i ka qenë që ka arë në gjenerat ma vuan, edhe pse është kalifi drejt, po si pas Ahmed ibn Hanbelit, Muavija qenë ka ma i mirë. Edhe, kënë se pas ka argumentu me hadithin e pejgamberit alayhi salam, khairu l-kuruni karni, thumme l-ledhine julunahum, thumme l-ledhine julunahum. Gjenerata ose njerëzit më të mirë janë gjenerata ime, pastaj ata që vinë pas tyne, pastaj ata që vinë pas tyne. Thash ke fjallë shumë e pamodnë edhe naive. Me këtë hadith më u argumentua në qashtë që përflasim më shumë gabimi madhë. Pse? Sepse fjallë a profetit pa që qëmbi të dhe familjen e ti, njerëzit më të mirë janë gjenerata ime. Nuk do të thëtë që Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, apro vrasi i Amar ibn Jasirit, e Bughadi el Gjuhaniju, jënë më të mirë për shamëllë sësa Ebu Hanifja ose sësa Sufjan el Thauriju. E asë nuk do më thonë që gjdo kush që ka jetua në gjeneratën e parë jënë më të mirë sësa ta që ka nërë me pastaj. Ose gjdo kush që ka jetua në gjeneratën e dytë, në gjeneratën e tabeinëve, jënë më të mirë sësa ata që ka nërë në gjeneratën e tretë. Për ndryshe i bjen që i Haxhaxhi që ka jetua në gjeneratën e dytë, edhe Jezid i Malkum, me konë më të mirë sësa Imam Ebu Hanifja ose Sufjan Theuriju. Ose se Imam Ahmedi juj. Mon hadithi, gjenerata më e mirë është gjenerata ime, ata që kanë jetuar në kohën time, pastaj ata që vinë pas tyne, pastaj ata që vinë pas tyne, nëse merret kallop çështo, që shë merrni ju, i bjen që me lëvdua çdo kënd që ka jetuar ato gjenerata. E tani kë bim kontradikt me krejt parimet islame. Sepse është e pamundur çdo kush që ka jetuar në atë gjenerat me koni lulis me lejle lule. Kjo është naivitet pa siguri, këto që ja atribon i Ahmedit me këto ju përshani Ahmed ibn Hanbelit. Janë broshulla këto që i përsërisin e vazhdimisht në ligjëratat tuaja. Kundërshtojnë logjikën, kundërshtojnë tekste sheriatike. Është një urë një fjalë e urtë, është e arabt, runu fjalëve, runu gabimeve dhe pakujdesive të njerëzve të mirë. Njëri mirë është, njëri devotshëm është, njëri sinqert, njëri dietar i madh, po ka herë bën gabime trashënike që s'ta mërmenja. Zoti na ruaj pra prej pakujdesive të njerëzve të mirë. Megjithatë, pra po du me thonë, shpresojmë që Ahmed ibn Hanbelit mos jetë për i tyne, insha Allah. E për sëris, na dyshojmë në të fjallë që Hanbelit i atribojnë Ahmed ibn Hanbelit. Jo vetë të fjallë që i përmenim në këto 4 deklarata për Muavijun, po Ahmed ibn Hanbelit i atribojnë fjallë që i ka bot të këfir, krejt Mu'tazilit, krejt Gjehmit, e ka bot të këfir edhe Imam Ebu Hanifen. Bile bile gjdo kush që thëtë Korani është i krijuar, thëtë është shafir. Ose gjdo kush që pretendon që Zotin nuk është i ullën mbi arsh, aja është murted. I atribuan fjallë Ahmedi që e ka bot të këfir Imam Ebu Hanifen, jo vë që Imam Ebu Hanifen, pa edhe Imam Karabision që ka qenë për imamet shumë një sërinë islame. Ahmedit i atribuan fjallë Ahmedi Ambeli që i ka bot të këfir dhe Karabision.
Nëse këto transmitime janë sakta, Imam Ahmedi ka kaburan. Sepse e tham, Imam Ahmedi nuk ka zbrit për qëllit, nuk ka qenë pejgamber. Edhe na, sikur ta kishin pasua fjalët e Ahmedi Mihabelit, kishin pas me kundështu Koranin edhe sunetin e sakt për pejgamberit a.s. Edhe njëherë, përfundimisht po përmenim fjalën e Ahmedi Mihabelit, që ka thonë, la tu kalliduni, o la tu kallidu Malikën, o la Shafi'ije, o la Theurije, o khudhu min hajthu, a khadhu, mos më pasani mu, e as Shafiun, e as Malikun, e as Theurijun, po merë një prej atyne që ata kanë marë, merë një prej fjallet Zotit edhe pishtunitit pejgamberit edhe mjaftan. Hambelit e vërtet, janë ata që kanë metodologi. E jo, hambelit mukallida. Pra, fund funit, edhe nëse Ahmed Mihabeli ka thonë të fjallë, nuk dhe më thonë tashmi pranu fjallë të Ahmedit e me bote këfiri mo me bo Hanifen, ose të bohemi ekstremista, ta do Muadhijen me mishë me shpirë, edhe ti bojmë bashk Muadhijun edhe Alijun, la jeste ujani me thele, e thëmën kane mu'minën, kemen kane fasika, la jeste vunë, zotin kuran thotë, ai që është besimtar dhe ai që është fasik te Zoti nuk barazohen as te Zoti njerëzit e mirë me njerëzit e poshtër, po as te robi. Përfundimisht, le të bëhemi ndihmëtar të Kuranit dhe Sunetit dhe të mos i shëntrojmë njerëzit, sepse njerëzit gabojnë. Me kaq po përfundojmë inkuadrimin e santem. Për t'ju falendëruar shumë për dëgjimin edhe për krahin tuaj. Inshallah Zoti na udhëzon na drejton rrugën e tij drejtë, na mëson me i kuptuar çështjet çashtu qysh ish dasht. Na i fal gabimet tona dhe lëshimet tona. Qofshi në kujdesjen edhe begatitë e Zotit, paqja dhe mëshira e tij qof mbi ju dhe familjet tuaja, natën e mirë.